la fine i chamris e già vota un da vota io e un spes utul prova per fare fletta se bor c'è un desta bus me scrogna te zeza te pa fucis utul prova per fare veut pa ma e mamas pa ve Senhora, pa tjetrën, nuk bëj tot, më më dhej. O një natë në ndër, më pëshpërite sa fjallë të që moqme. Më the, jemi të re, unë ti e dhimbja. Po nëse vjen, dhimbjen do t'a mund me ty. E nëse nuk vjen, dhimbja do na mund të dy. Të thash, jam e ty, po flasë me një zë. Ëndra iku, e ne sishim një. A të rënda fili qamëris, sa do të doja të më shponin gjëmbat e tu. Që të ndjeja fërsin tënde në themësin e shpirtit, e të më përgjake i trupim për hirë të aromë sate. E jeta pa ty më bënë që asë një pamje të mos më knaqë këta dysy. Jo, mbase nuk di të shkruaj, por dhëmbja më bëri poet, këto fjallë nuk vijë botë nga lapsi, por nga mali ndarjes. E si mund të thot goja të shka ku shpirti, se kam renda ti. E si mund të shkruaj e mos të e vetë poezi. E si mund të të puzë dhe njëherë, o të rënda film në qamëri, që të mba. Njëzet e shtatë që shur, njëzet e shtatë plagë në shpirti njërzor, kë muaj që ndon mesin e vitit, më kujton ditën kur dëndohet trupi prej shpirtit, e trupi unë nuk valja do të amanet, sa i takon dhejut, as shpirti nuk valja do të amanet, sa i i takon qjerit, amanet vetëm këtë poezi, tua lezoni të gjithë njerëzve të mi, për të rënda filin tim të vyshkur në qamëri, për të rënda filin tim që do të lunëzoj në qamëri. Faleminderit.